Opa, dhe tani jemi në parkun e qytetit, e shofim një plak, si duket, ke ka nevojën e vogël, po e ka gjetur vendin e preferuar, parkun e qytetit, bukur shumë. O! O, gjaja! Mirë, mirë, me, mos e merr, me avash, me avash. Të ngohet, a e mirë. Si ja kalove, thash mos ta ashu, bëj dorën pis. Po, vëlla, se pas me stërpik pak, pas pak ole. Po mirë, se plak tashi. E, të paktën desha të pyes, më fal se të pengova. Ja, bak sa kur gjaj, kryva, e kryva, e kryva, fal. Jem nga televizioni Eurolindi në bashkëpunim me një kompani ETC. Po? Dhe kemi dalë për disa prononcime për qytetarët. Ju pasi që jeni shtyrë në moshë, jeni pjesë e shoqërisë. Desha t'ju pyes çfarë dita është sot? Sot, e, sot, e dile. Mirë, shumë mirë. Ë, çfarë date? I teti. Sot është festë. S'di. Është festa e grave. Ma një shkë... Ej, psa unë e grup ta që i mollin a? Në ku festa e grave, shko me ti gratë. Mirë, mirë, të lutem. Më ça mendoni ju për gratë? Çka ka me menu për gratë? Ha, ha, që po të kallzoj, që është ka menoj për gratë? Gruja o pasha miqën, si pasturja. E ke pa? Po. Këputën të lujt, kur së në zonë.